Ka drejtë, ka drejtë. Po ha, do t'i marr apo jo tani o? Ore, ti i merr, unë e di, po hedhi këto të dhjeta, ne thëmë na dolën në një 10 tjera. Po hidhi o be me 270, o halli i madh, seriozisht e hedhi? Sa i madh, ore. Na kapi koka. Po këtë viso, a ke lidhje këtë vis, thuj të vërtetë. Po si e ky profesori thot 10 copë për babale, nuk thot e zim 8 për babale, një këtë visit, një averit. Që është kjo muhabet, po vari kanë. Qa do Renaza, qa ke vlla? Do t'i blej ty të 10 vlla? Po jo, po thuj një mu një djalit pak të në. Po qa një ti një djali do vlla? Unë po mi dha për babalen i marr, ndryshe nuk i marr. Okej, Unë merë sa për zhilla, babale. tha ky Nazari, tha, sa Merë për babale, vajle, se kena shok. Hajde re, Fabio. Shiko më shkoj në privata, seriozisht e ke thot? Ore qa, ore Fabio. Po ta mor vesh tash pra ta ditë paktën. Here vlla, kena një njeri edhe ti mbyllim sot këtë punë e biletave. O zemra, po kam marru biletat, se shefe sa mesazhe, kam shumë mesazhe pa hap, se ndalin numrat. Po s'po nuk po vuja bileta, a kupton, nuk po vuja vet. E, Okej. kam shumë mesazhe pa hap, thot, edhe vet, po ti nxjerr dorën, më thë me telefon. Po jo se dalin numrat e por se s'janë të regjistruar mas një, se nuk i di se nuk janë. Legjendë, me dhe e. O, po të Ja. them ka, ore çuna. O, profe, Po çuna, profe. Gjoni Po të Averi. dëgjoj. Samueli i pagujti lek vllasët. Për gjithë çunat ju pa Zoti paguajt shumë biletat. faleminderit Samueli. O çuna, Gjoni Averi në çuna. Edhe për ty Olc ka dhënë Samueli ka paguajt, ja përmenin e një herë burra, se ishte burr zotni. Ka paguaj për Klevisin, profesorin, Semi Dubai, Samueli një për vete pas ka vun, Laçano figur, Olc Nazari edhe për Kozakun. 7 cop ka paguaj për zotin. Edhe Me lek. Kozaku ka. Po edhe Kozakut i ka vun numrin 139 Kozaku. Kozaku, bes, imagjino me na e fitu Kozaku, qia motër. Po çuna, ju e dini që unë jam serioz, vëllai. Edhe nuk flas ndonjëherë kot. Ky Klevisi mu më duket sikur ka gisht në shok. Qa Për thua, qa qa ka gishti thua? Jo i mirë ka? dhe Qa gishti ka më? Më duket se ka gisht ky djalë. Ore do rishtit, ka kap sufllaqe aty apo qa? Po pse rri serioz? kështu? Ja vlla, trashe karin ditën e det die në plazh në 7 orë, tani na vin këtu na bën kot. Ri o vlla, ti kjo e marta të mbyllur ky sorteu. Ta Tre fitoj ditë kam kur që, që shkojmë plazh rjesht. Jam knaq, nuk e ke iden sa jam knaq e Klevis. O, e di si jam skuq, nuk e ke iden. Lidhje ka, makina është e atij, e bën ai sorteu. Po, Ke ti shkon tani, se po, Lidhje ka Po, vlla, po, i kur do jetë po, ai, sorteu? Zoti Alli, s'jam unë. Të martën në orën 9 darkës. Okej. A është Bajram? Në qoftë se dëmi me ashtajnë, ta diskutojmë tani, është Bajram, ta dini gjithë, ha? Për mua s'ka problem për vete, unë e bëj. Për Qa është Bajram, ore? për vllai, për Bajram. Është natë Bajrami, është natë Bajrami. Natë Bajrami, Jo, për jo, po jo, ka jo, risku e jo, fitu, ta jo. fitoj natë Bajrami. Po martën? Jo të martën thot këta se lo Paris Los Paris Saint-Germain. Jo, ore, se nuk është Parisi të martën, Parisi është datë 30, ç'a thonë. Ore Bajrami është e mërkurën thon këtu. Ah, atëherë se më gatru do të datën. Po pse thu Parisi ti profe? Pse s'thu Arsenali? Po Parisi shkajti njëri këtu. Ore Fabio Lala, e le të martën vlla për sorteun. Po pra kështu më tha, kështu unë i shkati s'vendosa gjë, po ki profesori o vlla, s'është ka se na him punë tona, nuk e di jo Klevis. Do bëjmë le i lojë vlla serioze. O vlla, a e la të a le sorteun ti o vlla të martën. Unë e pata shef të mërkurën, po profja thët martën. Po qa të mërkurën o vlla, të la të martën tani. Qa është kjo e mërkurën? Po pra, Po edhe Parisin e fitu se është keq se. I ka gjithë botën. Champions League, Champions League e fiton Parisi, valla, pa ekipe. Champions League, pa i ka, Leona të dali. Profe, e la të mërkurën në shorteu djali, vlla. Jo, ore të martën, valla, çfarë të mërkurën? Kështu të martën se thash të mërkurën. A u ta hedhim nesër fare? O Fabio, po i ke mbaruar biletat edhe me nesër. Është problemi, po rregullova Australionin para dite, a hedhim në nesër, po thash ti lëmrej gjithë njerëzit me një video nesër mas dite për të marrë të Okej, lehtë. okej, të martën, të martën se e kemi folur. Le të A di martën, pse? në ora 9 në darkë. Po. Tash kjo plot bileta o profe dhe duhet t'i verifikoj në njëherë komplet pri ke nishi dhe ke 260. Me bankat e me kreta që mos se mos kem mos harrojnë ai një apo le se se ka drejtën e vet pastaj ai, ja kupton. Të martën në ora 9 në darkë. Do bëjmë ne i loja çuna, po, si dhe e bëjmë. Po hap një hap një, unë s'kam më për vetë, i marova. S'ka më bileta. Do bëjmë ne i lojë me dënim, o shoh. Jo, s'ka, s'ka. Po thuj, jep këtu, thuj publiku s'ka më bileta, vlla, se na thonë ne këta pastaj. Po s'ka më klevis. Okej, Jem të janë kanë mbaruar gjitha biletat, janë shitur. S'ka më. Vetëm pritet. Jo, ore, ka ca pa pritet emër shorteu. aty, jo valla. Ha? Ka ca pa emër. Si pa emër. More, nuk i ka shitur gjitha, gënjen. Po Klevis, do. Po, 50 cop tani, vlla. Are se desh dora koqet. Olci. Ore, Fabio Lela, Fabio, se s'ka më, vlla, janë mbaruar. a ke më për shita jo, bu? Jo, jo, nuk ka. Nuk e, i sigurt. Nuk kam nesër në drek. Që njeri këta merë, do bëj njëra blok të ores. Që është kjo? Që njeri bëj blok të. Ik moj Ameli komenton atë Erisi moj të kitë edhe të. Po prof. Janë për zotin, janë të morë me biletat, mos më shit më, janë të morë më kot është më lodh. Por e kam seriozisht e vërë. Për kokë time seriozisht, për kokë time, a dim, edhe sa mund shkruajnë njerëzit, o Fabio, a keni bileta, a keni bileta, o që una ma bëni halal gjithë, nuk ka më bileta, për zotin. Po qa thua më unë seriozisht. Nuk du të dal nga llafi këtine 10 vetëve që va kam premtu. Ulla ideja është ai blen ata apo thon kot o vlla? Po si blen dhe dal tum live di bëj dhurat në, ti Klevisit, Olcit, edhe publikut kush tjetë na njëni si ta ketë me shef, shkurt. Okej, në rregull. Në të më ikin dam mu, s'ka problem, në të s'u bën nami. Okej, me fjalë nesër në dark mbarojmë punë. Po, po, nesër në darkë po. Okej. Veç dhe bëj, dhe bëj, dhe nesër dhe bëj, gjithë ditën dhe merrem vetëm me verifikime, s'bëj asnjë gjë. Do merresh me verifikime. Po pra se janë shumë, pro, po sa janë shife. Qifsha rob ty me këtë adresën që hapo të qifsha mondrën Ameli Kari. Ta e ke atë? Këtë bileta janë shtu mrena. Unë Azar, Allah. po ku vete? Ore, a ku te gjumi ti? e? Po qa Allah, dhe unë them gati të bëjmë ne i loja. Po hajde zgjohu ti çohu po, ça shtrish krevate do të lësh lojti. Ua, Gati isha për pak. Valla, si më kishe gati. unë. Për pak isha. Na duhet na i lojë me dënim, o shoh. Po, dënimi është do bëj lëvizje si majmun. Po, po, mos e qa karin fare. Pse valla? Se qa rashkën, e ke të qethur apo të paruajtur? Ja është bërë çiki qifsha motrën dhe do të harruaj se kam një plan. Do lozin ai lojë kështu vlla. se. Çfarë do e për qef? Po çfarë do bëjmë? Po hajde bëjmë elastik të pak. Po se kam të lastik. Po t'ja bun timin. Po jo, se s'bëj unë dënim, të ri Nazari i shtri për qef të karit atë. që. Nazari bën plash të halloroçkën trash karin, unë të bëj dënim si shkërdhatu me. Ky tjetri, plakaxhiu, vs sufllaqexhiu e zuri gjumi. Jo, unë gati jam për lojë për vete, për zonë që të funit i plotësoj marova. Po mi që i mbarove ose ke një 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 15 ditë të mirë që na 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 vdiqe. Jo, më sonë 8 ditë, o burr. Hajde bëjmë kush më mbet fle gjumë varilisht. E bëjmë kush del i fundit, e gjumë. Hajde bëjmë i fundit që ngelet në rri në live. Mirë, mirë, unë ta kam marrë, unë ti s'ma ke marrë mua. Po ti ja çe bën me iksh tani. Numrin 200, numrin 200, e ke ti. Jeshtë. Jeshtë. Po Nazari po fjeu vaj vjeshtë. A qa po flen Nazari, po fleni ju. I po fjeu nuk bëhet live tani na na krevati i gjumit ose i qime e motrë, po Nazari. I ka qirë motrën djali, dopja jastëk. Po jo, po Dopja jastëk, opa, e kapi, po këti me kapi. vi këtu se, vi këtu e përse jam, E kapi gjumin më këtë. jam ke cepi shtëpisë këtu e përse s'du të zgjoj çunën ato. E mbare që ma. Ma ne rrite. Se po të rri atje, aty në kuzhinë. Jo, ande e bën zhurmë, valla. Me kaq sa përtasim ne. Po, po. Jo, se në zbërtasin e tjetër. Unë, Atë s'po bëjmë në i lek, marrim në i vilo, për i shqipshare. Qa do? Marrim në i vilo, për. Ta blesha? Po qa ta blej, këtu me marrë vilën do 50.000 euro, po. Me sa bën një natë vila qira. aty, Nazar? Sa bën një hyrje në pallat? Me ble, thoti? Ah, 250, 300. po pse thua 15? Ore me qëra, po them. Aha, me qira, po pse me qira do vish gjithmonë ti? Ja me ble me këtë visë, këtë. Po ti thua me me ble thua ti 15000 euro. Godet zoti Ku ka Qela. pallat 15000 euro djali, aty ku jetë. Ore shok, me pagujt qëratër, me pagujt hyrjen, me hy. Godet zoti Qela. Me hy, o shok, me hy në shtëpi, me marrë shtëpi me qëra. Ore vlla, the tani që të blesh një hyrje the. Qa ta blesh, ta ndrosh, o shok, në ndrosh shtëpi, me marrë vilë. Si me dhën shtëpinë tënde me atë që ke aty tani? Ore, ka me qëra këtë s'është e imja kjo. Ë, s'është e jotja. Hajde, zoti Çela, të pagujmë 1500 euro në muaj këtu. Ishte e imja kjo, zoti Çela, kishte thy karin. Qa ka djali? Po unë me kafe punoj, o zoti Çela, s'punoj me drogë. 1500 euro qiraja. Qa blesh shtëpi? E, ore, Nazar, edhe kur punon me kafe, bëja lek, o vllai, po i bie që nuk je punëtor. Po kam punu e vlla, po tani, aq sa kena pas mundësi, kena ujë, kena pi, kena jetu me pro. Në khor, në khor, nuk e vend diskutim. Nuk jam Ore, ka kontra, vazh tu nuk jam byreku kontra. e profesor. Ka vazh tu byreku 4000 lekë një byrek o djali. Po ashtu këtu është 25 apo puna është. Jo të punosh të marrësh 50 që thashë byreket ngelen. 700 lekë është byreku, no pse gënjen djali, po e ka fiksim djali të gënjeu burr. Akoma se keni kuptuar djalin ju skemat e djalit? Qa skemë, skemë? I është, i është bo vesta një re për shemë. Po ja është bërë veso normale o burr. Po qysh humbi ai Milani sot o vlla, ha? Kjo e imja mund të bëj një... Ore, do bëjmë nai lojë apo jo? Do bëjmë nai lekë, se na lat pa lekë valla. Po ç'i do lek të vari kajnë. Marrë, po di unë. Valla, se ju të dy jeni biznesmena, unë unë e Nazari allexhi jemi vlla. Do hapim nai lojë apo? jo? E di vlla, pra ne pra po pra e di. Ta na se rrin, tallen trapi me lekë, Po, zotin e madh, Tani çfarë të bëj, të funksionoj me besim. Do hapim lojën o profesor, po Klevis ti me dënime, s'do me luj. Vetëm shoh se si kam bë akoma Po, po, vetë. Ore, vlla, po s'jam për dënime tani, unë, po s'jam. Po hajde luj për shef, valla, hape. Po, për qef po them, hape. Për shef or burr, për shef. Hape, për shef. Na bën ai tre pikë, e rujt Zoti të gjithëve. Po qa tre pikëshin e gjunin e i lek, thuj, o shok, se tre pikëshin s'është lek. Ka problem. Ne s'po na gjuajnë këta, kemi një javë nga ca. I mblodhi lekun Fabio Klevis mos u mërzit. Na bëni një tre pikë. Po kush të ka mërzitë Klevis që s'po më të një? Po? Kush të ka prek, them? Se jam më moro. Mos u mërzit Klevis, mos u mërzit se më mirë do bëhet. Ja i ka marrë, nuk ka pas asnjë problem, vetëm Western Union ka problem. Po kush po bën vizë? Nazari po loz aty. Po loz me se laps aty. Po merr, si. Ja kisha pas një vizë, tani më ishte bo Kur i ka shu te faktikën qefsi ka shu mram s'janë morë mo sot. Ose dje, qefsi ka shu të premten nuk janë morë. Jere Fabio s'na bere me këtë shorteun e Fabio na ke mbajtur një muaj o. Rri tani se se do ka mo Klevisjen e shpërthej mua tani. Po qa thua ti o? Kemi një muaj o vlla merremi me me shorteun tënd. E kupton ti apo jo? Ja, po, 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 Por e çuna po bëni çik kështu, bëni çik follow, ju s'na keni. Na këputi gjumi, shoku s'po të vetëm më. Tu qa ke re Nazar? Jam lodhë, po jam mësu që më gjithë, po kam ikë në plazh gjithë deri në orën 9 takës në plazh. Si asi qelani që e ka shpinë gjithë me plazhin. Shkoj ja fut më gjithë një not, shkon në shpi, flej gjumë, ja fut edhe një not mas dite. Se ti bën rrugë të gjatë që të vesh në plazh, ë? 25 minuta. O Kosti Peno. 25 minuta. Çuna se ik. 30 minuta. I bie na këtu ku jam unë tani deri në Fier, aq 20 minuta, po. UTT-ja. William. Dorezën a ikën. Shtë më dhim në kokë, alla shumë. Kush e, kush, kush e boni këtë lëvizje, se pash fare. Po er, erdha svete. Ti e këtë vis nuk na dhe adrenalin, tani unë jam të, të nejtë të kështu si i maru më këputi. Se po të kishim adrenalin ishim shumë konë. Po futi dhe një suko dardhe një rregull. Qas më zë gjumi direkt me sukë. Qa ka djali? ja? Po e mbyll zonë, po e mbyll dritën. Djali bënte rif- bënte rafishata te bregu detit vlla. A të pëlqeu e rafishata? Rafishata. What up? Si si filloi ky tjetri? Si e prëtë What up? Filloi djali. dhe. Si e do pe usa të në raf neve për qef, u shok. Ja motra, aty What ka ma up? aty ka maxhuar 2 kg kafe. mo. 2 kg kafe ka maxhuar aty. Ja, ro. Po e luni snipe të majmë këtë lojë. Kena i dorezë këtë vis. Po, ro, ta vllai dorezën. Ja ta hedhim tani për herë 5. Dorezë. A pse kena i dorezë vlla? RP, po pra, fix. Ta gjithë dorezën mund ta po. RP, Ta po japi tre pikë ti do dorezë. Çfarë dorezë? Ne sa hapëm lojën, s'kemi RP, bërë asnjë lojë. tjema. Kujdes fundin, o çu. Jo, pa e morëm lojën vlla. More lojën tjetër. Morëm lojën. Se pashëm, ta se ishin UTT-ja, ke marrë dorezë, o do peuza, Ere, o ere. brother. Red Guri, Tani, Edhe ju me tre pikë që e rujtë zotit. o Nazar, po ku vete atëherë ban? U vete, bro, jam, tu- jam i këput fare. Po Adrenalina, Kosti Peno. adrenalina ka ra. Po jeni të dobët jo, por edhe ti e klevisje. Po jo, qa do, unë jam 1000 pikë, qa i do po jam. Po je shumë i dobët, o djali. Ça 1000 Ai, pikë? po, po, djali, unë tani Se gënjen, ngri- se gënjen që 1000 E pikë. kam eke privati. Po për pak 1000 pikë, po, për pak. E për pak 1000 pikë. po, Hajde bëjmë Për dy pikë, vlla, për dy pikë. Hajde bëjmë, e, hajde bëjmë Për tek e dy, tek. për dy pikë, për dy. Prit. Dy, E, o dy, për dy E pikë. bëjmë tek e tek i pari dënim të fundit. E? Da bëjmë tek e tek i pari jep dënim të fundit. Qa dënimi? Ore vlla, i pari dënim të fundit. Me qa është kollitja, se s'themi dot me qa është kollitja. Ore vlla, se i kemi- pari do japi dënim të fundit. Themi dot me qa është kollitja, po mirë. A, jemi të gjithë me dënim. Jo, jo. Jo, Po, s'mërzitem unë, jemi jo. gjithë me dënim. I pari dënim të fundit. Ore, nuk mërzitem, po jem të umor me këto biletat për punën e Hapni makinës. lojën. Hape. Ore, qa thot ky? Se cili me dënim, po këta e zuri Po, gjumën. I pari dënim të fundit, o vlla. Ha, E ka zënë gjumi djalin. Gjore ke zgjuar.